Profesori i Universitetit të Gracit dhe eksperti për Ballkanin Perëndimor Florian Bieber ka komentuar afrimin e presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky me homologun e tij serb Aleksandar Vučić, duke argumentuar se për Kievin aktualisht prioriteti kryesor është sigurimi i mbështetjes dhe municioneve për luftën ndaj Rusisë. Sipas Bieber, Ukraina ndodhet në një situatë ku nuk ka mundësi të angazhohet në çështje që nuk lidhen drejt për drejt me nevojat e saj strategjike. Në këtë kontekst ai vlerësoi se Vučić është aktualisht më i rëndësishëm për Zelenskyn se sa Kosova, pavarësisht qëndrimit të Beogradit ndaj Rusisë dhe refuzimit për vendosjen e sanksioneve. Bieber e sheh afrimin mes dy presidentëve edhe në fokusin e interesave të Vučićit. Sipas tij, presidenti serb po përpiqet të forcojë pozicion në raport me Bashkimin Evropian, në një kohë kur Beogradi po përballet me kritika për situatën politike, për protestat antiqeveritare dhe shqetësimet mbi standardet demokratike në Serbi. Vizita e Zelenskit në Beograd ka sjellë ndërkohë reagime të forta në Prishtinë. Gjatë qëndrimit në Serbi, presidenti i Ukrainas, Ukraina nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, një qëndrim që shkaktoi reagime nga institucionet dhe zyrtar kosovar, si dhe polemika të reja mes Prishtinës dhe Beogradit. Në këtë situatë, analiza e Bieber e vendos afrimin Zelensky-Vučić kryesisht në kuadrin e interesave të luftës së Ukrainës dhe përpjekjeve të Kievit për të siguruar mbështetje materiale, ndërsa çështja e Kosovës mbetet një nga pikat më të ndjeshme të politikës së jashtme në rajon.